Albin Kurti ka dorëzuar zyrtarisht dorëheqjen nga posti i kryeministrit të Kosovës në përmbushje të një detyrimi teknik që buron nga ligji. Dorëheqja vjen pas betimit të tij si deputet në Kuvendin e Ri të Kosovës. Sipas kushtetutës dhe rregullave të funksionimit institucional, një person nuk mund të jetë njëkohësisht pjesë e pushtetit ekzekutiv dhe legjislativ. Ky veprim nuk përfaqëson asnjë largim të qëllimshëm nga politika, asnjë ndëshkim politik, por është një hap formal në vazhdën e proceseve pas zgjedhjeve të parakohshme të 9 shkurtit. Megjithatë, rruga për t'u rikthyer në drejtimin e qeverisë nuk është e sigurt. Vetëvendosje ka dalë forca më e madhe në zgjedhje, me 48 mandate, por pa arritur shumicën absolute prej 61 vendesh në kuvend. Kjo do të thotë se për të krijuar një kabinet të ri qeverisës, Albin Kurtit i nevojiten aleat politik. Faza e ardhshme do të jetë negociata për ndërtimin e një koalicioni, por deri tani shumica e partive politike kanë shprehur hezitim për të hyrë në qeveri me vetëvendosjen. Në rast se nuk arrihet një marrëveshje brenda afatit kushtetues, vendi mund të përballet sërish me zgjedhje të reja. Situata mbetet delikate, pasi Kosova ka nevojë për stabilitet politik dhe institucional, jo vetëm për të përballuar sfidat e brendshme, por edhe për të ruajtur pozicionin e saj në arenën ndërkombëtare.